Sigurisht, megjithatë, ideja është që imagjinat e përsëritur e duan në vendin e tyre të kthehen Edhe ne i duam për të imagjinat bërë e qëllësi. përsëritur. Do të kthehen, ti je i sigurt për këtë, që të bëj procesin e qëllësit. Dhe unë jam skeptik për sa i përket rezultatit të qëllësit. Pse? Sepse Nuk kuptoj. është një proces që nuk e shoh në një me rregullat e lojës të Bashkimit Evropian, e shoh të kompjuterizuar, e shoh të zgjatur, e shoh pas 6 muajsh rezultati Jo, duhet mbarë apo me çdo gjë. asistencën e Bashkimit Evropian, Stavri. Po, jam dakord me ty dhe në 2011 me asistencë e Bashkimit Evropian u 7.5 milion euro Po tani dhe është 16 asnjë prej milion shteteve euro. Është shumë, është gati dy fishi. asnjë ndiqem por asnjë prej shteteve të cilat pretendonin minoritetet e tyre nuk e njohin këtë qenësues. Pra, ai qenësues ishte një dështim i madh për sa i përket idealit të qytetarëve shqiptarë, të cilët e përcaktonin gjininë, përcaktonin, domethënë, komësinë, cilat ju ndaluan me ligj. Nuk Kështu kam që asnjë në tjetër këtë për të rast, thënë. Okej, për pak. shoh që për sa i përket asaj që unë jam i vëmendshëm ta shoh, i mariotët do të vinë të gjithë, do të numërojnë. Çështja Beleri forcon akoma më tepër. Pra, siç e thash, sa më tepër Beleri të rinë në burg, aq më tepër forcon i mariotët. Dhe kërkesat e tyre do shtojnë akoma më tepër. Tani këtë lloj fushë t'ia lëmë të panjohës dhe nuk e di se çfarë surpriza do kemi vonë. Ajo që është e rëndësishme është që ne do të respektojmë qytetarët nga Ajmara, nësa kam dëgjuar, do respektojnë të gjitha rregulloret e censusit. Urojmë mos ketë pengesa në kufi kur të vinë që të regjistrohen, që të jenë grupet e numërimit, të jenë në orën e caktuar, në vendin e caktuar. Përse Dhe le të thua këtë shkojmë të mos ketë pastaj. pengesa?